Ahmed ibn Hanbeli, kur ju ka transmitu hadithet pejgamberit, shokve të vet, sallallahu alaihi wasallam, ka thonë mos gaboni me shkruveç A.S. ose S.A.V, a qysh është? S.A.V.S. sallallahu alaihi wasallam, pika shkurta. Ka thonë shkruane sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë se mësusat e mi, kur kanë ndru jetë, i kum po Omer, edhe i kum pyt, qysh ka lut natën e vërrit, subhanallah, e kam pos dertë ata natën e vërrit, valojna nuk e kena dertë, nuk e kemi shumë dertë Allahën, qysh kena me kalu natën e vërrit, kanë thonë natën e vërrit, Allahu na ka bo vërrin baqe prej baqeve të gjenetit, o në zonë sa të mi, se na kanë thonë me laqet, se në librat e juve keni shkru, gjithë në fletore, sallallahu aleyhi wasallam, sallallahu aleyhi wasallam. Ata vlasni pse njëni tjetërin e kanë po onër. E kanë po onër se në gjgondër e konë bashkë. Në vlasni në gjgondër s'pë mundu me po njëni tjetërin. Le me po në onër. Se zemra tona nuk janë rahat me atë që e fletë gjuha jonë. E deri sa zemra tona nuk e thojnë atë që e thëtë gjuha e gjuhës tonë. Se dhe zemra ko gjuhën e vetë. Edhe zemra i ka punë të veta. Nuk mundum na më konë këmët dhe me njoft atë të cilin ne ka mësu pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam.